avere rubrica in ups shohim që vjen si zakonisht nga të rreth kuventit. Për nga zyrtarët komunalë, po më duket pak i çuditshëm. KKZ. KKZ, po. Për nga zyrtarët komunalë, për nga zyrtarët komunalë, për nga zyrtarët komunalë, po më duket pak i çuditshëm. KKZ, po. KKZ, po. Po shohim me mediat, fillimisht me Gazeta Vjet. Kusari Lila, Lisa Serbe ka humbur pushtetin në Veri, shale e PSD-s, Ministri Gjuhës që anë të provat të falsifikuara mos racionit.